Kriza e mbetjeve në Durrës mund të jetë zgjidhje për qendrën e qytetit, por ajo mbetet prezente në periferi. Kjo është situata në Porto Romano të Durrësit, ku ato hidhen në trotuare. Banorët thonë se kanë mbi një muaj që autoritetet nuk kujtohen që të pastrojnë ambientin. Thonë se kanë frikë të dalin edhe nga shtëpia dhe një situatë e tillë u ka vështirësuar jetën. Banorët thonë se pak ditë më parë janë ankuar edhe te drejtoria përgjegjëse, por pavarësisht premtimeve, zgjidhja ka munguar. Durrësi është një ndër qytetet më problematike, përsa i përket menaxhimit të mbetjeve urbane, ndërsa pak javë më parë qyteti shkoi pranë një katastrofe mjedisore.